Dhe u sqarum dhe ky më tha mua, dhe ky më tha mua të njëjtën gjë. Po mirë, ti kujton se ma bën mua atë gjë, ja bën vetes. Jo, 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 po ja bëni njëri tjetrit. Po kaloni topin te njëri tjetri. Po bëni të njëjtën gjë që bë Divani Blu. As bë Jo, pra jo, është jo. Siç bën sherr ajo me Gjestin fallco, që bëjnë ato skemat kështu me me gishta. Po pra, unë ti Laerti do luajmë me njëri tjetrin kështu ashtu. Ky këto sherre i bën qëllimisht. Dje, ja për zotin e madh. Dje që ky ka bërë atë sherrin që që thotë gjëra të paqëna, ai ajo gjëja është e stisur nga ana e këtij. Ky po e bën e ka. Ti po i mban anën. Po nuk po i mbaj anën, po po i mban pra lojën se derisa po i kthen i thu ik aq shnet o vlla. Po pra, normale, sot s'i kam thënë as mirëmëngjes, e kam mbajt qëndrimin që sot. Që sot. Ke lavanteria, sa herë kemi folur sot, as mirëmëngjes të kam thënë. Nuk të kam kthyer as ty as mirëmëngjes. E kam jo, filluar qëndrimin. Jo, mirëdita. Po jo pra jo, nuk ka lidhje fare, kishit pritur deri deri në darkë. Dhe nëse unë Po jo më të pam tre herë. Sa duhet me prit? Pesë herë. Po, tre herë, tre herë s'ma le qëndrim. Tre herë. Tre herë. Po ku tre herë? Tre herë ka sulmu. Ka sulmu në prank, ka sulmu këtu jashtë te veranda duke thënë. Ke prenga sepse ke prenga. Ke prenga. Te prenku, te prenku. Ka sulmu këtu te po. veranda, prenga. Ka sulmu këtu te veranda duke thënë. Ke prenku. Duke thënë te veranda, s'të konsideroj jetë zero, ishte hera e dytë. Kur? Te veranda pra, jashtë, të ka po. thënë, s'të konsideroj jetë zero, hera e dytë. Po, hera e dytë. Hera e tretë mbrëm, sa herë duhet me e pa këtë gjënë? Po pra, dhe unë që sot s'i kam thënë mëngjes, Po jo, sot s'i kam thënë as mëngjes Po pra, po, do presim deri nesër ne. Do presim deri nesër. Unë dje, do presim deri nesër. Ato që bëri ai dhe ato fjalë dhe i thash edhe dje. E di, e di ku vi. Okej, e di ku je zhgënjyese ti. Të thash qartë që. A di ku je zhgënjyese ti Gerta? Ti je zhgënjyese. Sepse deri tani janë 3 muaj, sot është 3 mujor, po. dhe deri tani ke tentuar të krijosh këtë personin, këtë personazhin po. që mban qëndrim. Apo jo? Po sigurisht. Po sërish do të mbaj qëndrim. Ti s'ke mbajt pikë qëndrim. Jo, mo vlla, jo, jo. Ndaj me s'kam mbajt sepse kjo do me marr kalan nga brenda, jo, mendon me jo. mend të veta kjo. Për çfarë? Mendon duke më qesh mundësi të më but, derisa të më kapi gabim. Po jo, po jo, po e ka mbajt qëndrim për gjithë gjërat tani. Sepse me ty, pse me ty s'ma ka qëndrim. Po se ka gjë që s'ka. Po jo, pra nuk ka lidhje fare që ti nuk e kupton. Nuk ka lidhje. Ti nuk e kupton. Unë thjesht atë pjesën e rregull. Mundohet me ne gjasë në si e mirë derisa të kapi gabim edhe. Nuk më lini të flas një gjë nga po fillimi, po vetëm vetëm ndërhyni. Vetëm qëndrimin që mban me Lorin, vetëm qëndrimin që po mban me Lorin. Po ta shpjegoj pjesën e Se s'e ke thënë kur më para Lorit emrin. Se s'e ke thënë kur. Po. Sepse Lori gjithkohës më thoshte Gerta, pse s'më thua asnjëherë emrin? Pa, edhe ja the ti, ja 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 ja. Pse s'ma thua? Ti s'di ku je o plak. Jo, Nuk e ke Ti s'di ku je zemër. Ti merri karrike, ulën mes aty. Ti nuk di ku je. As e bluja, as e kuqja. Mos e merr fare. Ulën merri karrike. Prandaj ta thash në mbrëmë. Vetëm ti s'mund të bësh të gjithë. Vetëm ti s'bën të gjithë. Edhe po them diçka. Mos u merr fare. Që pjesën e ndarjes, pjesën e ndarjes, divani blu, divani kuq, kam qenë unë ai që kam bërë. Ndarjen, ku ka dalë kjo atë natë me Kështu që me mua e ke mbyllur Aty ti atë. aty ka vazhdu ndarja, aty ka vazhdu ndarja. Nuk vazhdohet Sa ndarje plak, ti merri karrike, Po të të dasma, të Merri karrike, e, e, histori e kalume. Në dasëm plak. Histori e kalume, ka ardhur Jos tjetër mbrenda. Në dasëm Mbrenda ka ardhur Jos tjetër. Ndarjen e kam bërë unë plak. Brenda ka ardhur Jos tjetër. Nuk e di çka ke pa jashtë, që ti nuk e di nuk çka e ke pa bën jashtë. fare këtë Po ke ardhur person tjetër. Sepse ti nuk e ke Je shumë idenë se zhgënjës. çfarë ndodh. Kuq e kam bërë, Fare. shumë zhgënjës. Dhe ti turp që thua pse zgjidh emrin e Lorit, pse mos ta zgjidh emrin e Lorit? Pse çfarë ka? Ja, sepse Po pra çka ka? Jo, jo, ta them unë. Ti nuk je Jo, nuk sinqert, është ti puna nuk se je fillu pra. sinqert. Nuk Pse je mos ta sinqert. filloj? Nuk je Ore, ky sinqert. pse, Sepse Lori, ti po të jesh po fal, një sinqert. sekondë, se kam punë edhe vetë. Në këtë rast, kam punë edhe vetë. Atëherë dje kur të pyeta se të thash për mbrëmë Ti në po të darkë. jesh sinqert, do kishe zgjedh Lori, mua ty në nuk të qoftë se erdhi do mirë merresh që unë të me zgjodha emrin. Në rregull. Ty Jo. nuk të erdhi mirë. Nuk i vjen mirë që nuk je sinqert. Një sekondë, Nuk je dëgjon sinqert. Jozin. Ajo u habit për veten më. U e habit ai zgjodhi emrin e saj, Po kishte tre kishte tre ditë që thoje Lorin Po se di pse ku mos është. ta zgjidhja sepse Lori Po jo në atë moment, po jo në atë moment. Që thu Lorin, Jo në atë po moment. moment.